Zemra për ty më është thyer. Donald Veshaj, një tjetër dedikim Bora Zemanit. Donald Veshaj ka publikuar një video të këngëtares Gjensila Myrtezaj dhe Elgit Dodës, e duket se teksti I saj I shkon shumë historisë së tij dhe Bora Zemanit. Në videon në fjalë thuhet: "A e din ti sa dashni kam pas unë për ty? A e din ti se zemra për ty më ka thym?" Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shto këtu dhe faktin që Donaldi e performon me shumë dhimbje, ka qenë vetë ai që ka pranuar se u shpenduar për humbjen e tij në Big Brother që nuk është çmim I madh, por Bora Zemani. Ko më para I shkruan dhe se ka mbyllur porta që nuk duhet I kishte hapur kurrë referuar lidhjes me Triksën. Më te I shprehej se ka kërkuar falje Borës dhe po pret që mendimin e diellit dhe kohës Bora të shkrihet. Ndërkohë në koncert u ka kërkuar fansave të etiketojnë Borën në këngët e tij dhe ka pranuar se kënga e fundit është dedikim për moderatoren. Kjo e fundit ka reaguar duke thënë se mes tyre për momentin nuk ka asgjë, por nuk e ka përjashtuar ribashkimin.